Ai është gjithmonë kundër çdo gjëje që ka të bëjë me të. Tani kanë gjerë justifikimi që do ndryshim ligjin për komisionet e timore dhe prandaj nuk do ta pezullojmë. Absurditetet të tila në kemi dëgjuar gjithmonë kur bëhet fjalë për karrikën e Edi Ramës. Dhe jo vetëm për karrikën, por dhe për vetë Edi Ramën. Në gjuhën Shqipe në përdorim një gjë tjetër, po në këtë rast ai është shumë i palëkundur në mbrojtjen e vetes tij. Dhe është mësuar që ti lëshoj të gjithë bashkëpunëtorët e tij dhe mos u shqetëso. Do lëshoj edhe me Megoni Gallin nesër, do thotë që ky kshu, ky ashtu, pavarësisht se me Megoni Gallin do t'i dalin telefonatat, emailet, të gjithë gjërat çka ka bashkëpunimi. Do të thotë mund të vetë mos i dalë gjithçka zonja Kryemadhi, sepse gjyqi i Megoni Gall për shkak të materialeve, për shkak të informacioneve të ndjeshme do të jetë me dy herë të mbyllura. Po mund të mos mësojmë gjithçka që do të ndodhë atje. Po dhe gjithçka që është komunikuar mes njerëzve të përfshirë në këtë çështje. Por është me dy herë të hapura për drejtsinë amerikane. Në momentin që cunohet, po themi siguria kombëtare ose pozicionet e Shtetit Bashkuarat Amerikës në të gjithë hartën e saj geostrategjike të interesave të NATO-s, ku Shtetet Bashkuara të Amerikës janë nga partnerët kryesorë dhe Shqipëria është një nga antarët e vendet antare të NATO-s, normal që mund të mos jetë publike, por është shumë flagrante për komisionin hetimor që do të bëhet në Kongres dhe më pas drejtësia shqiptare, edhe pse drejtohet dhe menaxhohet nga kryeministri, do të jetë detyruar që të vendosi pozicionin e saj, ose të bëhet seksion politik, ose më pas do të ketë drejtësi popullore në këtë drejtim. A mundet kuvendi të mënjanoj, të devijoj, të mos pranoj një detyrim kushtetues? Sigurisht që jo.